Ish kryeministri i Shqipërisë, Fatos Nano, u nda nga jeta pas një sëmundje të rëndë që e mbajti për javë të tëra në një spital privat të Tiranës. Pavarësisht përpjekjeve të mjekëve, gjendja e tij shëndetësore u përkeqësua ndjeshëm gjatë ditëve të fundit derisa zemra e tij pushoi së rrahuri. Lajmi i ndarjes së tij nga jeta ka tronditur jo vetëm familjen dhe miqt, por edhe gjithë shqiptarët që e kanë njohur si një nga figurat më të rëndësishme të politikës pas viteve 90. Në varrimin e tij, përveç personaliteteve të shumta, ajo që preku më shumë zemrat e të pranishmeve ishte fjalimi prekës i bashkëshortes së tij, e cila foli me lot në sy për burrin që e deshi deri në frymën e fundit. Fjalimi i gruas së Fatos Nanos në varrim. Sot është dita më e vështirë e jetës sime. Sot po përcjellim drejt përjetësisë njeriun që për mua nuk ishte vetëm bashkëshort, por ishte drita, forca dhe mbështetja ime në çdo hap të jetës. Fatosi ishte një shpirt i madh, një njeri që dinte të falte, të dashuronte dhe të luftonte për idealet e tij. Ai jetoi me pasion dhe iku me dinjitet, ashtu siç jetojnë njerëzit e mëdhenj. E kujtoj me zërin e tij të ngrohtë që gjithmonë më qetësonte, me mënyrën si më shihte kur isha e mërzitur dhe më thoshte, mos u dorëzo, çdo stuhi ka fundin e saj. Ai e donte jetën, miqt dhe vendin e tij. Edhe në momentet më të vështira, e mbante buzëqeshjen në fytyrë, duke na dhënë kuraje ne të tjerëve. Por sot, ajo buzëqeshje mungon, dhe me të mungon edhe një pjesë e shpirtit tim. Duhet falenderoj të gjithë ata që janë këtu, që kanë ardhur për ta nderuar kujtimin e tij. Ju lutem, mos e mbani mend vetëm si politikanin e fortë apo si njeriun që ka drejtuar vendin. Mbajini mend si një burr me zemër të madhe, që dinte të qeshte, të falte dhe të donte me shpirt. Ishte një njeri që e deshi Shqipërinë me gjithë qenien e tij, shpesh më shumë se veten. Lam të mirë, Fatos. Tani mund të pushosh në paqe, i lirë nga çdo dhimbje. Do të kërkoj në çdo kujtim, në çdo vend ku kemi qenë bashk, në çdo mëngjes që s'ka më zërin tënd. E di që do t'jesh gjithmonë pranë meje, siç ke qenë gjithë jetën. Do të dua gjithmonë, ashtu si të desha kur ishe këtu, me respekt, me krenari dhe me mall të pafund. Ti nuk ike, Fatos. Ti u bore pjesë e përjetësisë, e historisë dhe e zemrave tona. Lam të mirë, dashuria ime e përjetshme.